skulptura është një nga pasionet e ti më të mëdha, është udha që ai zgjodhi të ndërmerrte. Sot ndodhemi në studion e skulptorit të ri për nga mosha, por jo nga eksperienca, Alem Toska, me të cilin do të bashkëbisedojmë për projekte të bukura, për skulptura që kanë duar, që do të njohen shumë shpejt hapësirat publike e do të vendosen në top, po gjithashtu do të prekim edhe një temë që është mjaft e diskutuar së fundmi, ajo e hapësirave të munguara të ekspozimit. Alem, është kënaqësi që të ndodhemi në studion tënde, ku janë ekspozuar punimet të tua në skulptur. Ti je një artist i ri, po them për nga mosha, por për nga talenti dhe eksperienca jo dhe aq, ke studiuar skulptor. Së fundmi, artistët në përgjithësi ankohen shumë sa i përket hapësirave publike dhe po them atyre kushteve të pamjaftueshme për të ekspozuar punimet e tyre. Ndërkohë që dhe pse je artist i ri, ti nuk e ke ndjerë këtë. Unë e di që kohët e fundit ke ekspozuar shumë në hapësirat publike, si ka qenë kjo eksperiencë dhe çto të thotë për autorin që vjen prej tij ti flasi edhe njerëzve sot. Është një eksperiencë shumë e bukur, sigurisht, sepse kur shef që vepra jote ndikon tek njerëzit, atë emocion që unë kam shprehur këtu e përjetojnë njerëzit dhe është një gjë shumë shumë e bukur. Shqipëria sigurisht ka problematikat e veta në lidhje me artin e hapësirave publike. Unë personalisht më shumë kam punuar me bizneset private, shoh një sigurisht ka ndikuar edhe turizmi që kohët e fundit ka ardhur në Shqipëri dhe bizneset janë shumë të interesuar për skulpturat e hapësirave publike dhe kryesisht me bizneset kam punuar, do me thëmë. Sigurisht, tek të rinjt është ai problemi i fillimit, por nëse nuk të rhiqesh dhe vazhdon të punosh, qoftë edhe për qef, diçka do të dalë edhe për porosi edhe për art në hapësira publike, sigurisht. Disa prej veprave të tua, si që thash, këtë verë kanë gjetur, po them, atë hapësirën e merituar në këto ambiente publike, cilat kanë qenë ato, çfarë rëndësie kanë pasur edhe si ka qenë qasja e njerëzve tani më që janë ekspozuar. Po në fakt kam vendosur së fundmi kam vendosur dorën që është në ksamil, është një dorë gjigande, është 3 metra e gjysë, e realizuar në materialin e rezinës dhe është si më thën për të treguar më shumë shkallët e jetës. Dhe aty ngjiten njerëzit sipër dhe bëjnë foto, domethënë është diçka sigurisht e hyn tek veprat në thonjza komerciale, por është diçka shumë e bukur për njerëzit dhe kam parë shumë që shkojnë nga stile dhe bizneset aty më kanë thënë, domethënë biznesi që ka investuar më ka thënë që vinë dhe nga stile, domethënë turist që bëjnë foto këtu. Është diçka e bukur, le të themi. Dhe më vjen shumë mirë që bizneset kanë filluar dhe investojnë në art, sepse realisht duhet dhe sjell shumë turizëm, sjell ndikon shumë tek njerëzit, arti ndikon shumë tek njerëzit. Ky vit në fakt i është kushtuar turizmit, të paktën qeveria ka thënë që ky do të jetë një vit dhe kjo verë eksaktësisht do të jetë vera e turizmit. Po çfarë është bërë për të mbështetur, po them kështu, artistët e rinj, një ndër ta edhe ti, sa ju stimulojnë programet e Ministrisë së Kulturës, a ka pasur të tilla, ke qenë interesuar për të bërë pjesë e këtyre grupimeve dhe si është kjo qasja, po them, ndaj artistëve të rinj, mbështetja financiare e tyre? Qartë. Në fakt un kam shpresuar shumë tek qeveria shqiptare, sigurisht kam dalë disa herë në media dhe kam shprehur problematikat ose ankesat e mia si artist i ri ndaj qeverisë dhe nuk më shofruar gjë dhe sigurisht sot un i kam prerë shpresat e mia nga qeveria, të them të drejtën dhe i besoj shumë fort krave, mendjes time, forcës time shpirtërore dhe asaj fizike. Domethënë dhe them me vete pse mos të ta shfrytëzoj dhe mos të shpresoj fare tek qeveria. Domethënë nëse shpreson te qeveria, te çdo qeveri, nuk po flas për këtë aktuale. Unë si artist nuk kam shpresa fare te qeveria dhe nuk jam duke ndjek fare pjesën e zhvillimeve kulturore nga qeveria. Do më thënë, unë jam gati të hap një ekspozit personale diku, qoftë edhe në një vënd turistik, në hapësir, dhe të hap me forcat e mija, me shpenzimet e mija, me çdo gjë dhe e di që kjo gjë dhe kjo mund që kam bërë, e kam falë vetes time dhe jo falë dikuj tjetër. Sigurisht,
do ishte shumë shumë mirë për të rinë në qofse do kishin mundësi nga qeveria shqiptare që të flasë për fushën time të skulpturës ose të pikturës, që t'i hape një ekspozit në hapësirë, po themi. Dhe ajo të bëj zhvillim për gjithë turistët, do më thënë, të shofin dhe ata një ekspozit. Unë kam qelluar që kam qenë jashtë, për shembull në Athinë, i kishe ekspozitat në për metro, për shembull. Kalon turisti aty, kthehet shef ekspozit, ndërsa këtu s'ka. Edhe jam shumë i tërhequr ndaj kësaj, të them të drejtën. Çfarë bëj, bëj me forcat e mia. Ne ndodhemi në një ambient shumë të këndshëm ku janë ekspozuar, si që thash, më herët punimet e tua. Unë e di që për artistin është shumë e rëndësishme çdo punë që bën, gjithçka që projekton në mendje, që pastaj e finalizon deri në procesin e fundit. Si janë proceset e punës në studion tënde dhe cila nga veprat po them është pak më e shtrenjtë për një arsye specifike për ty? Në fakt, proceset janë çdo proces nis nga një skic, nga një ide shumë e thjesht, që pastaj në bazë të frymëzimit të artistit del ose jo diçka e bukur, varet si ndihesh, domethënë, un kam disa të veçanta, por që meqense kemi veprën më të afërt, djali më qen për shembull është një nga veprat e mia që unë preferoj shumë dhe uroj shumë që një ditë ta bëj të madhe dhe ta vendos në një hapësirë publike. Sepse tregon shumë për dashurinë që ka kafsha ndaj njeriu, ndërsa njeriu në përgjithësi ne kemi parë shumë njerëz që dhunojnë dhe kafsh dhe besoj në një farë mënyrë kjo mund të t'i edukoj këta njerëz që prit mos e dhuno sepse edhe kjo të do, domethënë qeni e dim të gjithë që të Zotin e vet e do më shumë se sa vetja. Kështu që nga kjo jam nisur dhe është një nga veprat që mua më pëlqen më shumë. Shpresoj shumë që ta realizoj të madhe. Të tjera vepra që po them janë vendosur në ambiente apo në hapësira publike të tuat. Nga to, ka pasur personazhe që kanë pasur një rëndësi të veçantë historike, po them, diçka që ty ta kanë kërkuar me ngulm që ta punoje dhe tashmë ndodhet në një ambient, në një hapësir publike që njerëzit mund të shohin edhe që mund të mësojnë në një farforme ose mund të kenë këshërim për të mësuar më shumë për të. Unë kam për shembull vepër historike, kam Gjok Doçin, që është vendosur në Mallakastër, në një shkollë aty pranë dhe ajo është e gdhëndur në Gur. Është shumë mirë, e kam bërë në një moshë shumë të re, kam qenë student, kam qenë viti i dytë student dhe për mua ka qenë diçka shumë e madhe atëherë që të bëj një vepër publike, domethënë sepse e kisha shumë të madhe dëshirën për ta bërë një vepër publike dhe doli, domethënë sigurisht. Tani kam së fundmi kam për të ekspozuar në të qenë Martaneshit Ballem Sultan. Do të vihet besoj vitin tjetër, është bërë si bust, është derë në bronz, është fonderi dhe besoj do të vihet vitin tjetër ku do të inaugurohet nga kryegjyshata botërore, domethënë. Unë e thash pak më herë që sidomos për artistët e rinj ka një sër vështirësish për të hapur ekspozita, po dhe për të njohur artdarësit me punimet e tyre. Po në raport me atë që ndodh sot në Shqipëri, ku po themi janë të paktat hapësirat e ekspozimit, është galeria FAB, është një galeri ku artistët e rinj dhe jo vetëm, dhe artistët e konsoliduar tashmë prej vitesh hapin e çelin ekspozitat e tyre. Galeria Kombëtare e Artë Vendërkaq është e mbyllur prej kohësh, pasi po i nënshtrohet rikonstruksionit. Si e sheh Alem këtë, po them, këtë paradoksin e të paturit, po them, kaq shumë artistë në Shqipëri edhe kaq pak vende ekspozimi për ta? Në fakt, të them të drejtën, galeria fundit që është hapur është Galeria Tiranës. Shumë pak galeri ka, siç thatë edhe juve, Galeria Kombëtare është duke u restauruar.
nuk e dim se si do të tiket zinxhirët e vet, do më thënë a do të jetë hapur për të rinjt apo jo, nuk e di, nuk besoj të jetë. Galeria Tiranës kam dëgjuar që është, por që ka, si më thënë ato zgjedhjet e veta, dhe unë personalisht nuk ndërhyj fare. Të them të drejtën, me kaq ndërtime sa janë bërë në Shqipëri, sikur një pjesë shumë e vogël e kat një kati të një kulle, po themi, të bëj galeri, do ishte diçka shumë e madhe, do të kishin mundësi të gjithë që të prezantonin atë gjën e bukur, atë artin e vet që u del nga shpirti, domethënë. Do ishte shumë gjë e bukur. Për shembull piramida, sigurisht është një ndërtesë moderne, e bukur, do ishte shumë mirë që të kishte një galeri, sepse aty ka shumë, për shembull, kur vin turistët, shkojnë e vizitojnë, pse jo të shohin edhe një ekspozitë apo një diçka. Një pjesë të mirë të vështirësive, po them, e ke kaluar, sepse tashmë je një artist i konsoliduar, pavarësisht moshës së re. E megjithatë, Alem, cila është, po them, mbase droja kryesore e një artisti të ri sot? Edhe si është ky komunikimi ndërveprues me publikun, me njerëzit që duan artin, dhe që e njohin atë? Është shumë i bukur, sigurisht unë personalisht kam tërheqje edhe nga koleksionist, patjetër, sepse nga që punoj gjithkohon edhe koleksionistët shohin që duan diçka të re, për shembull, ose të stimulojnë ose të blejnë diçka, për shembull, është shumë e bukur. Pastaj është ai ankthi se si do jesh më vonë, sepse pavarësisht gjithë fokusit që un kam tani, më vonë nuk i dihet se çfarë ndodh, mund të jesh shumë në hije, mund të jesh diçka shumë e madhe tani dhe më vonë mund të jesh shumë në hije, për shembull. Varet. Kështu që unë përpiqem që ato që të bëj ta bëj mirë, edhe ta bëj shumë tërheqëse për sigurisht ato që më buron mua nga brenda, por që kur ta shohin shumë të bukur, domethënë. Më the pak më herët që ke pasur shumë porosie dhe kërkesa për figurat caktuara. Cilat janë ato që i bën më shumë mendje me dëshirë? Si janë proceset e punës në studion tënde? Ku qëndron vështirësia më e madhe e të bërit art në këtë mënyrë në skulpturë? Në fakt, procesi i skulpturës sigurisht është shumë i vështirë, ka ato vështirësitë veta, sepse i ke në 360 gradë, ti përpiqesh ta bësh sa më mirë. Unë personalisht jam një artist shumë i përgjegjshëm, edhe atë që dua ta bëj shumë të fortë dhe shumë të mirë. Zakonisht figurat, zakonisht ato që më tërheqin më shumë mua të bëj është figura njerëzore, sigurisht, sepse aty unë e ndjej veten shumë të fortë. Portretet, zakonisht qoftë edhe kam bërë për shembull në një biznes privat, një hotel, një kok 2 metra për shembull, po themi, dhe e kam bërë shumë me dashuri, sepse më pëlqen që ti futem asaj gjëje shumë thellë, me psikologji, me vizatime, me shumë atë që dua ta bëj shumë mirë. Dhe ndodh gjithmonë që sa herë që e bëj diçka me shumë përkushtim, e shoh që edhe njerëzit e përjetojnë atë, domethënë. Unë e bëj këtu në heshtje, në vetmi, po themi, dhe njerëzit kur e shohin e përjetojnë. Ke qenë një nga studentët e preferuar, po them, të profesor Erben Bajos, që tashmë nuk është më mes nesh. Keni qenë një grup i jashtëzakonshëm studentësh që ai preferonte, që i jepte këshilla. Mendon se sot, pas kaq kohësh, unë e di që ju ruani raportet edhe me profesorët e tjerë dhe ata janë krenar po punën tuaj edhe që keni debutuar kështu në treg, sidomos në atë të artit që është kaq e vështirë për të ecur para. Mendon se sot ai do ishte krenar me gjithçka që ka arritur edhe mbase? Në një farë forme është lyer amaneti i tij për të pasur student që nesër do ta krenojnë? Besoj se po. Me dhe the me plot bindje që po, sepse që atëhere neve i kemi treguar ato shenjat e para, dhe më thënë, dhe i e ka kuptuar shumë mirë dhe na e thoshte shpesh që ju jeni produkti ime, dhe unë e the me plot krenari që jam produkti ti, dhe më thënë, është një gjë shumë e bukur, fatkeqësisht ai ndroje dhe nuk e shijoj dot këtë nuk po e them suksese, nuk e di fare si perceptohet, por që këtë gjë që na jemi produkti ti, kupton? Do të thënë unë kur bëj një skulptur
dhe nxjerr bukur e them me shumë krenari që kjo është produkti im, edhe ne kemi qenë produkti i tij në art. Besoj se do ishte shumë krenar. Po profesorët e tjerë të skulptores, ata që të kanë dhënë shumë më si mdhënja, po se po, por dhe ata që i ke pasur si modela, si kam parë punimet e tua, më basë ndë një koment që të kam bërë? Po, në fakt, unë me Bajon kam qenë që kam punuar 4 vjetë në studion e tia, aty kam mësuar, kam dhe me Bajon kam pasur një lidhje shpirtërore shumë të madhe. Për të tjerët nuk e di, sigurisht ka profesor që janë krenar, ka domethënë thonë me shumë dashuri që unë sot jam kolegu tyre dhe kjo për mua është shumë e bukur. Cilat janë, po them, perspektivat edhe projektet e tua, gjyra që ke në mendi që do e mos të realizosh? Mendoj që një nga to është të ketë sa më shumë vepra tuat në hapsirat publike, po për te i kësaj? Për te i kësaj, do ishte shumë e bukur që një dëshirë shumë e madhe imi është të bëj një galeri personale, duke parë për shembull që shumë po themi, duke parë atë mangësinë që diskutuam pak më para, domethënë do të ishte shumë e bukur, por kjo besoj do realizohet mbas disa vitesh. Do realizohet, por herët ose vonë besoj mbas disa vitesh. Kështu që kjo është një dëshire ime që të ekspozoj punët e mia në galerinë time. Domethënë të jetë e hapur për të gjithë. Unë të falenderoj shumë për bisedën edhe uroj që veprat e tua patjetër të jenë pjesë e rëndësishme hapësirave publike, por gjithçka të shkojmë varë edhe të kesh edhe këtë galerinë që patjetër do jetë e merituar. Faleminderit shumë. Faleminderit.